Rufeja i ka marrjetën një adoleshenti mes ditën e sotme në fshatin për breg të Kuksit. Mësot se Iriu ka qenë duke folur në telefon në momentin kur Rufeja ka goditur duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Trupi i pajetit të Iriut është dërguar nga bashkëfshatarët e tij në spitalin e qytetit të Kuksit, por gjithçka ka rezultuar e kot. Ende nuk dihet identiteti i viktimës, ndërsa ai tashmë ndodhet në morgun e spitalit të qytetit Veri Lindor. Moti i keq ka përfshirë sot të gjithë verilindjen e vendit, teksa rreshtet e shiut kanë shkaktuar mjaft probleme, kryesisht në qarkun e Kuksit. Situata kritike është në fshatrat Zapot, Kolosian dhe Morin, ku mësohet se ka patur dhe rëshkitje dherash në rrugë.